devletin yapan var. Sok rar da demokratik. Ne mitsin de berherşme. Meyal yadı ton Amerika. Kaşım kuşurin tekrar cebizar kını katoniku. Noviti emişim kenar, çekemin baru nivetse publiku. Lulumit na podiyev, miyet ponatoyn, ne brurat zeza. Ada haydinin obilic, me morfrum fel, me ayrin mat mira. Në deqa ne po presim, për me qel ka një grob kanalizimi. Në pe po prehen pyjet, për me ndërtu ma shumë banesët në Prishtina. Edhe në Ferza duhet me vrapuet, për mos me dashke trenin. Edhe në Gjilani po vjen era, por vetëm në Vera, edhe nuk po doket në kamera. Këmuna ime! Muna ime kam qeni kake për krytarën time. Tani po luftom për një bëk kafshat. Jeta në Kosova për sëri në fshat. Nuk kam gjet asë një qytet në kërkim për komune në novu bërde. E në kamenicë mua ma ka shkelur një klak me bicikleta. Jam zgjuar në dragash, të shëru me medikamentet masor vendore. Edhe shëqyrë që jam pjallë në dragash, se s'ka pas ujhiq me pinë suhare ka. Komuna ime. Komuna ime. Unë kam qitër një kokër vot për kryetarin tim. Tash po luftojnë për një bukë kafshat. Jeta në Kosovë. Për sërin e fshat. Kryetari e Prizrenit është ma shumë transparente se sa mjegun. Edhe në Gjakova ka shumë ndërtimet, po janë paleja e mre vlakja sështë në regun. Në fushë Kosova blehet opozita me një kjenjë dora kje. Edhe gjënasi ka pun qa qumë pështilt me një qenë mi dalë vërgjia. Komuna ime! Komuna ime! Pas kam qitë një kokër për krytarën time. E tash pëtë po luftoj për një bukë kafshate. Jetë në Kosova për sëri në fshat. Edo Mitrovic, Mitrovic, na këndë mu në Mitrovic, Mitrovic. Evo shtri, evo shtri, qyteti kuska ujë me pi, ujë me pi. Jeta në Kosovë për sëri në fshat. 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 Kryetari i Stogut kalon shumicën e kohës në Prishtina. As në DK, as PDK, zdin ku janë 300.000 euro këtu në klina. Në shtime krejtër s'pa punësia, po së paku ka rrugë të mira. Edhe lipja në shumë ftaft, sepse kanë shirin zemje qendrore për hekur me kila. Komuna ime, komuna ime, pas kam qit një kokë për kryntarën time. E tani po luftoj për një bukë kafshat. Jetë në Kosova për sëri në fshat. Malesheva është lëvizër për mos me pengu shpia të komendantve. E në Rahovec njërë strojnë oboret
Me gurt vjedhën nga rrugëve I shtërp se dasi shkia Sve se pred se nikur Atë kalë në bashkim blaznimu Edhe kry qytet është mërt vërtet Shumë shemblok Për planifikimi urbanizmu Ma shpejt, nisja Po para se të mbaroj Nuk mund të mohoj Që endi jam krytar I pa kontestu me pa ju sërpu me pa bërgum në stender Komuna ime Jo, komuna ime Pas kam qit një kokër për krytarën time Tash po luftojmë për një buk ka fshat Jetë në Kosova për sëri në fshat Komuna ime Komuna ime Komuna ime Komuna ime Komuna ime, Komuna ime.